ne kemi bërë një veprim me kërkesën e kuvendit të për të ndalu. Duhet ketë një leqë të ri ku qëndrojnë normat për lotarinë e Kosovës, sepse ato vetvetiur nuk mund qëndrojnë. Është edhe një çështje tjetër që nuk edhe amandamenti që propozoi zonja Nagovci, që duhet ta shkëpus lotarinë e Kosovës nga institucionet tjera juridiko private, që në vërtet kanë qenë thelbi i kërkesës kuvendit për ndalimin e lojrave të fatit, ku janë lojrat e fatit, do më thonë, fizike, drejt për drejta me pasoja që i kemi pa ne. Mirë po, edhe bartja e ta quaj kështu të kapitulli 2 të lojrave të fatit që ka të bëj me lotarinë e Kosovës, duhet shikohet me shumë kujdes edhe të pastrohet nga gjitha ato norma që në vërtet hapin derza apo deriçka të vogla që lejojnë në vërtet edhe ekzistencën e ndonjë institucioni juridiko-privat që merret me lojra të fatit. Nuk po i përmendi çfarë, janë kryesisht ato fizike, edhe këtu ka disa nga normat nga cilat duhet pastrohet pjesa e lotarisë së Kosovës. Unë kam pa, do më thonë, ka në paragrafin 10, në nenin 10, paragrafin 1.7, në nenin 11, edhe në nenin 12. Unë nuk jam shumë i sigurt se kuvendi ka me pas mundësin thjesht kohore dhe fizike që sot ta kry këtë pun, ta pastroj tekstin ashtu si pas kërkesës kuvendit dhe si pas kërkesës ligjit, edhe ta bëj një ligj të ri. Prandaj duhet ta mendoni gjithë kolegët dhe kolegët deputete, edhe ministria, qeveria duhet ta mendoj mirë kohën e mjaftueshme që deputetet edhe gjithë ata që janë të interesuar të paraqesin amandamentet e tyre edhe ta bëjnë një ligj sipas kërkesës dhe kuptimit të seancës së fundit të kuvendit që ka kërkuar në vërtet ndërprerjen e lojrave të fatit apo nxjerrjen nga ligji apo gjithçka tjetër. Ky është propozimi im, ne sigurisht do t'i japim vërejtjet tona dhe amandamentet tona, po unë vetëm kam shqetësimin se koha do t'jetë shumë e shkurt për të mundur që në komisionet të trajtohen gjitha këto çështje. Faleminderit.